الحمد لله رب العالمين، يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد، الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. صدق الله العظيم. تداشر لزر مسلما الله جل شانه وجل جلاله مكتو آيت كريم چوردنون الله عالم بمراده نيتم ديسا منوت ننهينا فيالبة الله ذو الجلال ذنن كل من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام دوك ايولوت الله تفوتي بلوت الله تجد ديشم ذي بلوت مشيرشم كي اي من مشيرن وت نوانغ عذاب جهنم تنشبطون جنة الفردوس نصيب تنبا. آمين. لزر تداشر يمين انهينا سورة سبكور سورة إبراهيم e posaçërisht në njën ajeteve që përcolla para jush. Inkuadrohemi me disa fjalë të shkurta që të harxojmë ca minut nga jeta jonë mjaft e shkurt duke shpresuar në Allahun Dhul Xhelal që frymat tona, të cilat i harxojmë në këtë vend dhe në këtë moment, Allahu me Xhennetul Firdaus të na kompenson. Amin. Vëllezër të dashur, Allahu Dhul Xhelal ju drejtua pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem dhe i tha: unë të kam zbritur ty, të kam shpall pejgamber, që të nxjerrish njerëzit nga errësirat në dritë. Pra qëllimi i dërgimit të pejgamberve nga Allahu Dhul Xhelal ka qenë që njerëzit t'i largojnë nga delaleti, t'i afrojnë pran hidajetit, t'i largojnë nga kufri, nga shirku dhe t'i afrojnë pran islamit, pran dinit të vërtet. Këtë obligim e kanë patur të gjithë pejgamberët, prej Ademit alayhi salam deri tek vula e tyre, pra Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allahu Dhul Xhelal i thot pejgamberit të i nxjerrit njerëzit nga errësirat në dritë bi idhni rabbihim, dhe atë do të bëjsh me leje të Allahut. E tash Allahu Dhul Xhelal të regon kush është ai. Allahu Dhul Xhelal në njofton vetë vete, nga se vlezër të dashur, para se ta njofish dikent, nuk mund të as të besojsh, as të adhurojsh pra për Allahu Dhul Xhelal. Nëse nuk e njef edhe nuk e don, nëse nuk e njef edhe nuk e respekton, pra detyra e pare çdo besimtari është që ta njef Allahun, ta njef Zotin e vet, ta njef atë të cilin e beson dhe adhuron, atë që urdhrat e tij i zbaton, nga ndalesat e tij largohet. Pra është Allahu Dhul Xhelal, elladhi lahu ma fis ard. Pra Allahu është ai që pranë e ti është çka ka në qej dhe në tokë. Ajo është Malik. Malik, ajo është pronari gjithësis. Njerëzive ju ka dhanë pranë aqë sa ato kanë mundësi ta
udhëheqin ata, po ndonjëherë edhe në atë pranën që pak ju ka dhënë Allahu Dhul Gjelal, ato gabojnë. Atë e keq përdorin. Allahu Dhul Gjelal njerëzive disave ju ka dhënë pushtet. Por Melik, pushtetari i gjithë pushtetarëve është Allahu Dhul Gjelal. Pra ai është El Malik dhe El Melik. Malik pronar, Melik udhëheqës, pushtetar, i gjithë pushteti ati i takon. Prandaj thot, Alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allahu ti takon dhe pranë ti është çka në qiell dhe në tokë. Wa wailun lil kafirin min adhabin shadid. Mirë për ata mohusit që mohojnë ekzistimin e Allahu Dhul Gjelal, e mohojnë se gjithë pasuria është e tij, e mohojnë pushtetin absolut të tij, pra ato janë mohuset kafirat. Çfarë ka për ata? Adhabun shedid. Ata meritojnë ndëshkimin e rënd, Allahu neve na mbroft. Pastaj çka bojnë ata? Alladhina yastahibun al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirah. Ata e duan dynjon, i japën prioritet për parësi jetës së kësaj bote, duke lënë pas shpinë ahireti. Dynjon, o vëlla, dynjon, o vëlla, pasuni, pasuni, pushtet e pozit, saltanat e çoroditje. Ata pra i japin përparësi jetës së kësaj bote. E anashkalojnë jetën ahiretit. Nuk e kanë parasysh jetën amshushme. Kurse jeta e kësaj bote është shumë më e shkurt, shumë e shkurt, dhe të mirat e kësaj bote, me gjitha to që Allahu Dhul Gjelal shumë të mira në ka dhuru, me shumë të mira në ka begatu, por shumica e njerëzive për këta të mira Allahun nuk e falenderojnë. Pin të thojnë elhamdulillah. O vlajdashu, një got uj qepin, dush të thush bismillah, me emën të Allahut, me lejen e ti, e kur ta pish ujin, mos harro të thush elhamdulillah. Hamd, falenderim Allahut për një gotë ujë, po prej ati fillon. Nimeti më i madh është uji, pra për trupin e njeriut. Kurse nimeti më i madh është dini, Islami, po për fizik, për trup, uji është nimeti i madh. Po sa ja din shiqirin, pse duhet me thonë elhamdulillah? A vetëm për ujin që e pine? Jo, edhe për shumë gjëra tjera. Për shembull, elhamdulillah që e kapi gotën me dorën time, e qoj te goja dhe pi uj vetë. Elhamdulillah. Mos harro me dorë. Pin uj vetë me dorën tënde? A din sa njerëz nuk mund të pinë me dorë, po japin me lukë? A din sa njerëz nuk mund ta ngrenë dorën, po qirë deri te goja, po qirë të japin ujë? E ti ke harru, e ngren gotën me dorën tënde, e pin ujin, e gëltit ujin. Elhamdulillah që nuk të mbet në fyt. Elhamdulillah që shkoj në vend të vet. Elhamdulillah që të ban dobi e nuk të ban dam. Nga se ka shumë njerës që sën pin uj se ju ban dam në trupin e tyre. Elhamdulillah që kur vin momenti aj uj të del nga trupi jo del, e nuk zihet në trupin tëntë, e nuk të qenë, nuk shkakton problem. Pra vllaj dashur, për një gotë ujë, sa herë duhesh me thonë elhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillah. Për një të mirë, e të mirat që mirën që ngritë gotën me dorën tënde, e pa ai që ngren gotën e rakijës të alkoolit me dorën e vetë, a se ka frikë Allahun? E ai që han haram, a se ka frikë Allahun? Pra, vëzër të dashur, jes të hibun el hajat e dunja alel akhire, ka shumë njërës që i apin përparsi jetës e kësaj bote, duke haruar ahireti.
Dhe kur që përmendish ahiretin, bol, bol ma, bol ma, e ma ahiret, ahiret. A e lem rahat jetojnë këtë dunjo, ani jeto. Jeto po nuk bëhesh rahat, ta dish. Nuk bëhesh rahat pa besim. Nuk bëhesh rahat pa bismillah. Nuk bëhesh rahat pa elhamdulillah. I e përparsi jetës së kësaj bote nga ajo e amshueshmja. Që jetë e dunjos në krahasim me jetën e ahiretit, në kohë zgjatje, sa zgat jeta e kësaj dunjos, që e ti themi na 100 vjet, edhe pse zbohen. E çka janë 100 vjet në krahasim me jetën e pafund, ama e bediu lebet, subhanallah. Vetëm në kohë zgjatje është shumë pak. Është sa ngren maje gjelponës ujë nga deti, qa që është jetë e kësaj bote në krahasim me ahiretin. Subhanallah. E nga mirësit, sa është dalimi? Subhanallah. Mirësit e kësaj dunjoje që na ka dhuru Allahu Dhul Gjelal në krahasim me mirësit e ahiretit, aqion. Sa ngre maje gjelponës ujë nga deti. A paksohen detit nëse ti fut gjelponën dhe ngrep. Subhanallah. Pra, nga aspekti mirësive, të gjitha këto të mira që Allahu na ka dhuru, janë shumë pak në krahasim me ata që në jetën tjetër na ka premtu. Ata që na ka premtu Allahu Dhul Gjelal për jetën tjetër, inshallah na mundson të shijojmë. Çka janë ata? Përmenden gjëra të mira të xhenetit që ulemoja thojnë vetëm në emën janë të njëjtë. Lumejt e gjenetit. Subhanallah. Kur thëm lumejt, na i dim lumejt. Por këta lumej me ata lumej vetëm emnin e kanë një. Ndërsa në përbërje jënë shumë larga-lark. Përmendin lojet të ushqimeve, lojet të bafqeve, të kopshteve, të bukurive të gjenetit, të villave, palatave të gjenetit. Në krahasim me këto të dynjos, dalimi është shumë i madh. E ku është ndeshmëria në mes të pallatit të dynjos, të më të modernizuar që kanë ndrequr duart e njeriut, në krahasim me ata që kanë ngritur Allahu Dhul Gjelal për banorët e xhenetit, për besimtarët e vërtet, sa është dallimi? Vetëm ata që mund ta kuptojmë, e s'mund ta imagjinojmë. Vetëm ata që mund ta kuptojmë që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ndërtesat e xhenetit, banesat e xhenetit, shtëpitë e xhenetit, ka prej tyre që janë të ndërtuara nga tullat e arit. Shtëpi nga tullat e arit, a ka ndonjë ndër një shtëpi me tullat e arit, me mbuloj të arit, ajo është vetëm në xhenet. E disa, një tull nga ari, një nga argjendi. Të stolisura me diamant, të zbukuruara. Subhanallah. Por këtë e përmbyll krejt hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që thot: fihi ma la aynun ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A don të dish, o vllai dashur, kulminacionin e të mirave të xhenetit? Atje pra në xhenet Allahu Dhul Gjelal për ty ka përgatitur musliman. Për ty ka pregadit. Është Allahu ai cili çdo gjë për ty ka kriju në këtë dynjo. Për ty e ka kriju tokën, ujin, bimët, bereqetet, pemët, perimet, diellin, ajrin, çka dim dhe çka s'dim, çka na shofin dhe nuk na shofin syt, për njeriu e ka kriju Allahu Dhul Gjelal. Për hallin e njeriut, e ai njeri nuk din të thot elhamdulillah, ai njeri nuk din të thot o Zot të të mira që mi ke dhonë në dynjo, mi vazhdo, po të mira të ahiretit mos mi mungo. Cila që në ato, qka synis ti ka po. Si do që ta imaginojmë, kur do ta shofim gjenetin dhe themi, se pas kam qëllu, unë e kam mendu, a më shumë larkë pas kam qenë. Asë për afërmi se pas kam qenë. Kjo është. Qka synis ti ka po, ato bukuri,
Ato hi e shi të gjenetit, s'na i ka pa syni. Mirë po kur shofim dënit mirë, ndu njën themi, një bafqet mirë, për shembl, një lulishtet mirë, një vill të mirë, themi gjenet. Mos gabo, gjenet për dënjën, po jo gjenet i ahiretit, se prej këtu ku shefti atë mirësi, e deri të mirësit e gjenetit, dalimi është sapri në tokë në qilë. Andaj, qka synis ne i ka pa, as veshi nuk ne i ka ndëgju atë zërat të bukur. Atë zërat të bukur që do të ndëgjohen në gjenet. E atëhere, a në shkalohen këtët mirat të pa numërta, dhe që nuk mund të imaginojmë për disat mirat të kësaj bote, pra këtët mirat duhet të shfridzohen. Nga halali, duke e ditë shqiqirin Allahu Dhul Gjelal, por jo të ngulitemi të mbesim vetëm me këtat mira dhe pik. E pastaj, ata të cilët i japin përparësi kësaj dynjës, kësaj jete, nga jeta mshushme ahiretit, uaja sudduna an sabilillah, ka prej tyre që pengojnë rrugën Allahut, pengojnë islamin, pengojnë përhapjen e islamit, pengojnë përhapjen e moralit, pengojnë faljen e namazit, pengojnë mbulesën e femrës musliman, qesin akabat, pengesa në rrug, që njerëzit mos të kalojnë në islam, që njerëzit të mos e praktikojnë islamin. Në për debatet të ndryshme shofim ne, sa urejtje kanë njerëzit tonë që flasin shqip, nuk flasin për qire të dhezër të dashë, për njerëzit tonë që flasin gjuhën të islamin me të mërë, në debat i thot ati qitrit, o vla, kjo është me Kur'an bre, lemo atë Kur'an, lemo atë Kur'an, ne kemi ligjin ton, kemi kushtetutën ton, po qëfar qufri donë matë madhë? Po qëfar qërëdiqje donë matë madhë, se njeriu thot, lemo atë Kur'an, estagfirullah, vla të flet me fjallë të Allahut me Kur'an, e aj të thot, lemo atë Kur'an, na kemi kushtetut, estagfirullah, pra kufri nuk është ndryshë, o vlezër të dashë. Po sasaj që a i bon kufër, i pengon edhe të tjerët nga praktikimi islamit, nga praktikimi që wa jesuddu në anse bilila, edhe pengojnë fejnë, mundohen të pengojnë. Por Allahu Dhul Gjelal thot, inë alledhina kafaru, jun fikuna emwalehum li jesuddu anse bilila, ata që nuk besojnë, hargjën pasurin e tyre për të pengu islam. Hargjën potencialin e tyre për të pengu islam. Hargjën që mos veç islamin të pengojnë. E që ka thotë Allahu Dhul Gjelal, fese jun fiku në ha. Ato do të hargjën. Ata do të hargjën. E pastaj, fese ju glebun, në fund do të dështojnë dhe do të munden. Thumë me të kunu alehim hasre, e pastaj do të mjërohen, ah mjërjune, në vend të ndimoja islamin me atë dituri që pata, me atë shkollë që bana, në vend që të përqafoj islamin dhe të ndihmoj, une mundosha të pengoj islamin, o jebgu në ha i vëgjen, dhe duan islamin të paraqesin të prezentojnë të shtrembuar, islam të shtrembuar, duke u mundu të shtrembojnë islamin, duke u mundu të pengojnë islamin, por Allahu Dhul Gjelal e ka marrë në mbrojtje këtë din me ata që e ndihmojnë dhe pa ata që e ndihmojnë, me gjitha ata që e pengojnë dhe mundohen të pengojnë, treni islamit vazhdojnë. Për fat të keqë, njerës që flasin gjuhën tonë dhe jetojnë në ambientin tonë, ndoshta babën apo babën plak e ka pas haxhi, ndoshta nonën apo gjyshen e ka patur me shqamë, lufton islamin si kur tjetë në Serbi, aje lufton islamin si kur tjetë në vendet të kufrit, e jo të jetojnë në ambient islam, por islamin për e pranojnë njerëzit tjerë, të tjerët, e pranojnë për çdo ditë. Nuk ka ditë që me dhjetra, me qindra njerëz e përqafojnë këtë islam.
ata e përqafojnë, ki kënde mundohet ta lufton, por nuk e din se është shumë i vogël për ta luftu dinin Allahut. I ka shpall luft Allahut, kur ai nuk e don muslimanin, kur ai e urren muslimanin, kur ai e i ban dëm muslimanit. Allahu dhul gjelal me hadithi kudsi thot, ai ta keq trajtoj, ta mundoj muslimanin, i ka shpall luft Allahut, mirë për ta. Neve na dhim se në vëllezër të dashur, këtë nuk e marrim vetëm në formë të kritikës, po e marrim në formë të keq ardhjes. Më vjen keq dhe duhet të vjen keq. Më dhem zemra dhe duhet të dhem zemra kur ta ndihsh një vëlla tëndin që flet gjuhën tënde, ajo është armik i dinit Allahut. Allahu ju dhëzoft inshallah. Lutja jonë është o Zot, udhëzoj ata të cilët kanë gabuar rrugën, kanë marrë rrugën e shtremët, rrugën e delaletit. Prandaj thotë wa yabguna ha'ujan, ata e duan Islam të shtrembuar, e duan Islam të sakatuar. Subhanallah, por Islami as që mund të shtrembohet, as që mund të sakatohet, se ka marrë në mbrojtje vet Allahu dhul Jalal. Prej ati momenti kur ai e ka shpall këtë din dhe ka thonë inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, unë e kam zbrit këtë fe dhe unë e kam marrë në mbrojtje. Kush? Allahu dhul Jalal. Para me ndo vllai dashur, Allahu e ka marrë në mbrojtje. Çka mund t'i bëjnë zullumqarët e kësaj dynjaje? Asnjë dëm nuk mund t'i bëjnë, por neve na vin keq se ata nuk mund ta humbin Islamin, por janë vetë në humbje. Ata nuk mund t'i bëjnë dëm Islamit, por dëmin të vetmen ja bëjnë vetë vetës. Andaj Allahu dhul Jalal thot pastaj, wa ulaika fi dalalin ba'id, këta janë në humbje të madhe, në humbje të qartë. Kush janë ata? Mbaj mend tri elemente, tri segmente. Ata të cilët i japin përparësi jetës, e anashkalojnë, e harojnë jetën e amshushme, e bedyl e bet të pafund, e pastaj mundohen të bëjnë penges dhe ta pengojnë Islamin në format të ndryshme, duke mendu se bëjnë mirë. Subhanallah, ata mendojnë se mirë bëjnë. Një bie jona në spital i shërben një burit, një të moshuarit, i shërben shumë mirë, i bën hizmet. Disa ditë kam bet në spital dhe kjo i ka shërbi me gjithë zemër, fise bilila. Edhe sa nuk ja ka lip nevoja dhe sa nuk e ka pas detyr, i ka shërbi, i ka bo hizmet. Ditën e fundit e ka pas, i ja kanë shkrujt ati në raport se sot mbas dite ki do del nga spitali. Edhe ju do alhamdulillah që u bëne më mirë, u shërove, e do dalish nga spitali, dëgzojnë familje, kështu me fjalë bukra të mira, si kur të ishtë bia e vetë. Edhaj në fund për që a kompensu këtë, i thot falimderit bia ime, afrohu pak, afrohet ajo, ndëgjo me ogje, dhe talo një vasijet, hajri shalla. Ha? O dasht i thot e mu, këtë mirë që ma ke bo, mos e boj veç për mu, vazhdo edhe me tjere, që Allah dhe shparblen, ajo kështu ka pritë. Ka thonë me agjën do të alon një vasjet, do të alon një porosi, ti që punon këtu në spital, mos me shami me agjën, hiqë shami. Ha, e knaqë i dhe, subhanallah, subhanallah, vasjeti të moshuarit, para me ndo, i moshuar, i thëmur, në vend që thot një fjalë të hajrit, a i me ndonë, ta më munë, kështu kujtoj, kujtoj se aj me atë mendime ka të gabuar dhe duke ju dhimd ajo bi muslimane shqiptare, i ka thonë më dhimbesh me agjen se kështu me shamin këtu se ka vendin. Subhanallah, ka thonë falimderit agjo, vesh ta dish se gabon. O ta dish se gabon, ka thonë, e mu këtu shamia nuk më pengon. Pra ato të tjerët që s'janë musliman, e kanë pranu me shami dhe elhamdulillah, dhe elhamdulillah, sidomos vëllezër të dashur, të kënaqet shpirti kur të shofish në për spitale të ri musliman, të reja,
muslimane, edhe ata që s'janë me mbulesë, janë muslimane, po sidomos kur ti shofish ata me mbulesë, po ta këna shpirtin që Allahu na ka mundësu, e të vijë një bi muslimane të të shërben, duke thonë bismillah, inshallah, Zoti do të shëroj, inshallah, bismillah, inshallah, elhamdulillah, ta ndëgjojsh prej të rive dhe trejave tona, po këtë këna shpirtin, e pse o burë po brëngosesh ti, pse e shef vajzën muslimane me shami, pse po dëvin keq, ktheju vetë vetës, andaj, wa jabguneha i wa gjen, e dun islamin e shtrembuar, e si e donë ki këtë bijën muslimane, motër muslimane, apo mjekë muslimane, apo mjekë muslimane, si e donë pa islam, e donë pa islam, islami këti i pengonë, tash a me di, a pa di është kretë diçka tjetër, por Allahu Dhul Gjelali përshkrua në Kur'an thot, wa jebgu në ha i vëgjen, edhe dun të shofin islamin e shtrembuar, e kur e shef njoni, një vajz të shkolluar, pashami, e thot, që kështu javlejnë, ha, kështu shumë mirë, e kur e shef me shamin, mirë, ama në fund të kaprish, një me shkoll ka bon bre hoxha, ama kam betë mra pambetet bre, a mambe, mbra pambetur me shkoll, e mbra pambetur pse, se e mbuluar, pa kjo është, je bgune ha i veqen, e duen të shtrembuar, e disa, e duen të shtrembuar qëlimisht, me vetdije, e disa nga padia, ato që e kanë nga padia, Allah ju dhëzoft, ato që e kanë nga vetdija, Allah ju dhëzoft, edhe ata, e Allah inshallah, na udhëzon neve dhe të mbarë muslimant. Allahu na mbroft nga këto tre grupe të njerëzive, të cilët japin përparësi dunjos, mundohen të pengojnë islamin dhe duan një islam të shtrembuar. Allahu i udhëzoft të gjithë inshallah. Lusim Allahun Dhul Gjelal rinin tonë në islam të udhëzon. Pleqve tonë të jep jetë të lumtur dhe shëndet të plohë. Të varfërit tonë Allahu t'i pasuron, të sëmurët tonë t'i shëron, të burgosërit tonë të pafajshëm t'i liron, mbarë muslimonve në ruzullin të kësorë, Allahu t'ju ndihmon. Mbarë muslimant edhe neve dhe familjet tona nga çdo vështirësi e kësaj bote dhe ahiretit, Allahu të na mbron, nga azapi i xhehenemit të na largon, në xhennetul firdaus të na bashko. Ela in ahsanal kalami wa ablagha an-nizam, kalamullahil malik al-qadir al-aziz al-allam, كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم